Tani që Europiani Gjermanisë ka përfunduar për Shqipërinë dhe jemi më të ftohtë për të krahasuar 2024-ën me 2016-ën, dy herët tona në këtë turne, mund të bëjmë analizën e ndryshimeve që kishim në kombëtare, ku në herën e parë drejtoheshim nga De Biasi dhe tani drejtoheshim nga Silvinho, dy trajnerë që bashkohen në një pikë. Trajnerët e tyre janë shënuar në historinë e Shqipërisë dhe kanë marrë pasaportë shqiptare. Cilat janë ndryshimet mes tyre dhe kush rezultoi trajneri më i mirë në Europian? Atëherë, pikë së pari le ta nisim nga pikët e para që tërheq më njëherë vëmendje. Në kohën e De Biasit, Shqipëria doli me 3 pikë nga grupi, ndërsa tani, në kohën e Silvinhos, doli me 1 pikë. Si në kohën e De Biasit dhe në kohën e Silvinhos, fati ynë i keq ishte që ndodheshim në grupin A në 2016-ën dhe në grupin B në 2024-ën. Për ata që janë ende konfuz për të marrë kuptimin e gjithë kësaj, bëhet fjalë për kualifikimin nga grupi si vendi i tretë më i mirë. Duke luajtur ndeshjen e fundit përpara të tjerëve, më pas rivalët mund të bëjnë kombinimet e tyre për të nxjerrë nga gara, siç ndodhi në këtë Europian. Megjithëse këtë herë Shqipëria mori vendin e fundit dhe nuk e pësoi nga kjo skem, por ajo e De Biasit u doi pikërisht për këtë arsye, për shkakun e kalkulimeve. Sigurisht që krahasimi i pikëve nuk qëndron i gjithë, pasi kjo Shqipëri kishte në grup Italinë, Kroacinë dhe Spanjën, që ndryshon nga rivalët e Francës. Por në kohën e De Biasit ne kemi mundur Portugalinë në transfert, e cila po në atë vit fitoi Europianin apo jo. Për më tepër, kemi fituar me Francën në shtëpi dhe kemi barazuar me Francën në transfert. Ku pavarësisht se ishte miqësore, tani nuk ja kemi dalë dot me rival të këtij kalibri për të dalë me një rezultat pozitiv. Ndoshta barazimi me Kroacinë i afrohet pak, por nuk e njohim ende fitoren. E parë në këtë prizëm, De Biasi është në avantazh. Pika e dytë ku De Biasi kryeson kërshi Silvinhos është përbërja e lojtarëve për rezultatet e nxjera. Në kohën e De Biasit, Shqipëria nuk e kishte një lojtar kalibri si tani. Nuk e kishte një Aslani, një Bajrami, një Broja, një Hoxha, apo një Mitaj. Ndërsa mes fusha, ishte Abrashi, Basha, Memushaj. Madje situata ka qenë aq e rëndë sa Memushaj u bë gati ta lindë disa herë kombëtaren, por nuk po gjendej dot një zvendësues për të. Dhe Ledjani jo vetëm që i duhej të rikthehej nga alli, edhe në momentin kur po sforcohej, por rezultonte më i miri. Ndërsa krahasimi i futbollit modern të Mitaj me të Agollit është i tjetër tregues për ndryshimin e cilësisë. Me gjithë respektin për Agollin dhe punën e tij, por Mario Mitaj është niveli tjetër. Dhe pikërisht me këta lojtar, De Biasi mori 3 pikë në Europian, dhe ndaj Zvicrës ishte pranë barazimit me rasin e famshëm të Gashit, ku ne luetëm për shumë minuta me 10 lojtar. Silvinho deklaroi se vetëm mënyrë se si Shqipëria mund të rritet është eksperjenca dhe pjesëmarrja shpesh në Europian dhe botëror. Por rezulton se në herën e parë kemi qenë disi më mirë se sa në herën e dytë, jo në pamjen e spektaklit, por të produktivitetit, krahasimisht me mundësinë. Pika e tretë ku Silvinho kryeson ndaj De Biasit është nuhatja për të ardhmen dhe trashëgimia. De Biasi ishte një trajner që e korte suksesin duke përdorur gjithçka aty për aty, pa e menduar shumë gjatë, pra e kërkonte suksesin e momentit dhe jo të lënies së një trashëgimie. Kjo u pa qartë në zgjedhjen e lojtarëve në Francë. Laja është një ulë momenti si Rashica, vetëm se nuk ishte luajtur me kombëtare në kualifikuese. Laja është gjithashtu Gjimshitin se nuk ishte luajtur në klub, apo edhe Amir Amanin. Ndërkohë Silvinho veproi ndryshe, thriti një 20 vjeçar si Medon Berisha dhe Arber Hoxhën, që nuk ishte luajtur në kualifikuese, mori një Armando Broja dhe Yasir Hasani, që nuk ishin luajtur prethuajse 6 muajsh në klube. Ndërkohë pas Europianit të 2016-s, Shqipëria u fik papritur, pasi ajo lojë e prodhuar, ata lojtar nuk premtonin për të ardhmen dhe vazhdimsinë, ishte një sukses i korur vetëm për momentin. Ndërkohë Shqipëria e Silvinhos tashmë është më e frikshme në kualifikueset e botërorit se sa në ato të Europianit të kaluara, me një Arber Hoxha kaq shumë të ndezur, me një Medon Berisha premtues, me Brojën që pritet të kthehet në formë, me Mitën që pritet të bëjë një hap të madh në klub, dhe me një mesfush të konsoliduar me Aslanin dhe Bajramin, jo vetëm që kemi siguri për të ardhmen, por presim të shkruajmë një herë historinë pasardhëse me ta. Pika tjetër ku Silvinho kryeson ndaj De Biasit është ajo e thithjes së tifozëve në stadiume dhe vendi i parë në një grup kualifikues. Nëse në Europianin e Francës shkuam mes shumë kombinimeve të fatit, këtë herë mbërritëm si vendi i parë në një grup kualifikues. Nëse më parë ditëm të merrnim vetëm dy barazime ndaj një rivali si Danimarka, që duhej ta lini mbrapa, këtë herë morëm dy fitore kundër Çekisë dhe Polonisë, që janë thuese të njëjti nivel me danezët, pa haruar dhe barazimin në transfer me Çekinë. Madje për një moment e lam Lewandowskin pa shijuar Europianin e tij të fundit, dhe kjo është sigurisht një arritje. Ndërkohë futbolli është më i bukur dhe më emocionues,
Në kohën e Silvinjos, biletat avullojnë për një orë, ka më shumë show, më shumë spektakël dhe rezultate, të paktën në kualifikuese. Pika ku Debiazi e mbyll duelin me Silvinjon është gjetja e golit. Italiani e dinte disi brumin që kishte dhe për këtë arsye e kërkonte golin vazhdimisht me goditje standarde, duke vendosur në punë të gjithë dijen e tij për futbollin dhe për të kapur në befasi kundërshtarin. Shumë gola në kohën e Debiazit kanë ardhur për shkak të skemave të tij, ndërkohë në kohën e Silvinjos golat kanë ardhur në sajtë të cilësive individuale të vetë lojtarëve, ndërsa trajneri i ka dhënë thjesht liri për t'i shprehur ato. Në fakt duke se plani Silvinjos ishte i njëjtë edhe në Europian, besonte se gola do të vinin po në të njëjtën mënyrë si në kualifikuese, por nuk ndodhi. Trajneri ynë tha se që nga janari po punonte për Europianin dhe kishte provuar shumë skema nga goditjet standarde për të gjetur golin, por në tre golat të shënuara në Europian, njëri mbërriti nga gabimi Di Marcos, tjetri nga aftësia personale e Arber Hoxhës, ishte gol i realizuar nga Qazim Laçi me sulmimin e hapësirës, që mund të jetë punuar në sërvitje. Gjithashtu Silvinjo u shpreh se mendoi shumë gjatë për të ulur diferencën e madhe mes ekipeve dhe për të mos pësuar 5 apo 6 gola në këtë grup, por duke e hequr ndeshjen Gjermani-Skoci, të përfunduar në shifrat 5-1 në këtë Europian, fitoret e tjera kanë ardhur me diferencë të 1 ose 2 golave, madje ka pasur një tendencë ku ekipet e vogla ka fituar pikë ndaj ekipeve të mëdha. Pyetja është nëse Debiazi do të merrte në kohën e tij dy lojtarë të kësaj Shqipërie tani, të kësaj forme, Aslanin e Bajramin, çfarë mund të bënte me ta? Ndoshta çuditëra.